Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Olta Gjithcka ka dhënë intervistën e saj të parë që pas daljes nga Big Brother VIP në programin Më lër të flas të vëllezërve veshaj. Normalisht që kjo intervistë kishte të bënte me eksperiencën e saj në reality show, ndjesitë e para pas daljes, si dhe thashë temat më të çuditshme që ajo ka dëgjuar pasi la shtëpinë e Big Brother VIP. Aktoria u shpreh se një nga thashë temat që e ka habitur më së shumti ka qenë se bashkëshorti i saj ka blerë çmimin e madh dhe se Olta do të shpallej fituesa me çdo kusht. Kjo hipotezë ka qarkulluar prekosh në rrjetet sociale, gjë të cilën publiku e besonte realisht, mirëpo mohua kategorikisht nga Olta dhe kuptua edhe nga fakti se ajo u largua pa prekur ende finalen. Tashmë që është jashtë shtëpisë, Olta u shpreh se është duke shijuar kohën e humbur me djalin e saj me të cilin kalon pjesën më të madhe të kohës. Ajo gjithashtu shtoi se dëshiron që fitoren ta rëmbej Dea Michelle pasi sipas saj është një vajzë shumë inteligjente dhe ka si armë të fortë ftohtësinë.